20 janari është një ngjarje e veçantë për Mitrovicën, por është një ngjarje e veçantë edhe për Kosovën, edhe për kombin shqiptar, kurdo që bukës i thojnë buk, ujt i thojnë uj, dhe gjaku i jon rrjedh shqiptar në damarë tonë. Është një ditë e cila ka të bëjë me themelin e lirisë, e lirisonë. Ne sot jemi mbledh pas 20 vitësh që ta shënojmë këtë ngjarje të rëndësishme për Mitrovicën dhe për Kosovën. Dhe është një lloj rikthimi mrapa në histori. Vepra dhe sakrifica e të dy dëshmorëve, e Afrim Hajrizit dhe Sami Gashit, është shembulli më i mirë, është simboli më i mirë dhe është mënyra më e mirë për ta kuptuar rrugën e gjatë që ne kemi bërë në histori si popull, si kom, drejt lirisë sonë. Ata kanë pasë në zemër dhe në mendje lirinë e Kosovës, prandaj dhe janë bërë themel i saj. Po sakrifica e Afrimit edhe Samiut është edhe themel i pavarësisë sonë, të cilën në këto 10 vitet e fundit dhe në këto 20 vitet e fundit të lirisë, e kemë dërtuar hap pas hapi, e kemë dërtuar një shtetë të ri nga themelet. Institucionet politike në nivel qëndror, institucionet politike në nivel komunal, kemi bërë përpjekje që ta përmisojmë gjendjen ekonomike dhe ta zhvillojmë Kosovën, dhe kemi bërë përpjekje që ta themelojmë dhe forcojmë një shtetë të ri në hartë Balkanit dhe në hartë Evropës. Natyrisht, shumë popuj të tjerë në Evropë, edhe në Balkan, kanë bërë sakrificë drejt lirisë të tyre. Por të rralla janë luftra, sikur se është luftra UÇK-s, e cila jo vetëm që ka ndryshu rrjedhjen e historisë tonë, duke prodhuar një shtetë të dytë shqiptar në Balkan, si që është shteti Kosovës, por e ka ndryshu edhe historinë e botës. Natë të nëndën, bota nuk ka qenë më njëtë se si ka qenë deri në këtë kohë. Prandaj, kërë kemë parasysh këtë kontribut të dëshmorëve të kombit, të herojve të kombit, sakrificën që këmë bërë gjatë tërë shekullin 20, sakrificën që këmë bërë edhe në shekullin 19, edhe në shekullin 18, për ta prodhu një shtetë shqiptarë në Balkanë, dhe kur në atë shtetë të tjere në kanë bërë jashtë të këmë prodhu shtetin e dytë, do të adim se sa e fështirë ka qenë qëndrimi jonë dhe qëndrushmëria jonë në histori. Prandaj, këtë kultur të shpresës, të cilën e kanë pasë qytetarë të Kosovës, këtë kultur të mbosdërzimit, të cilën e kanë pasë qytetarë të Kosovës, dhe Afrimi dhe Samiu janë shembulli më i mirë i kësaj kulturët të mbosdërzimit, kemi nevojë që ta kultivojmë edhe në vitin 2019 edhe më tutje. Duke e ndëruar veprën e tyre, ne dim që do të bëjmë shumë më shumë edhe për familjet e dëshmorëve, edhe për veteranët e luftës, edhe për invalidët e luftës, se thelbi i ekzistencës tonë është realisht sakrifica e tyre. Dhe këta dy dëshmorë janë manifestim dhe janë reflektim dhe janë shprehje, janë simboli asaj se kush jeni ju si familje. Duke ju falendëruar gjithë juve në këtë akademi në emën të kryetarit të kuvendit, duat ju them që kryetari i kuvendit, institucionet e shtetit Kosovës, do të vazhdojnë punën e pandalshme derisa Kosova ka ngrit flamurin e saj në OKB. Para ata cilët janë sakrifikuar për këtë vend, vajxaki derdhur i tyre neve, sot jemi këtu ku jemi, në liri, jemi duke udhëhequr shtetin e Republikës së Kosovës. Po apo mundëm me udhëhequr ashtu që kanë paramenduar këta dhe kanë liftuar dhe ignoruar për këtë vend dhe për këtë tokë, me duket se jo. Këta burra dhe shumë të tjerët nuk kanë liftuar më do Mitrovica.
Nuk kanë luftuar që sot bisedohet për kufijt ndryshe. Kanë luftuar për këtë vend që me 300 vite u derë gjaku gjenerat pas gjenerate. Dhe sot jemi të lirë. Por në këtë liri duhet të jetë të një force fuqishme që e mbrojnë këtë vend, e mbrojnë çdo pllomb të këtij vendi, sepse çdo pllomb e Kosovës i vjen arrit gjaku, e cilë çdo herë në kanë vërsulur, dhe në kanë prerur, në kanë grijur, dhe nëse kemi lëshua, edhe gjatë okupimit, e tash në liri në asni formë, në asni mënyrë. Prandaj, unë sot nuk duat të folë më shumë, është duat ju thamë gjithë juve, dhe gjitha tyre që në ndëgjoj, që oso do kur të bashkohemi, pej kryetarit shtetit, deri në ato që në është në varësat, që ka liftu për këtë vend, të dalëm i zëta dhejtë. Ardhja juaj në këtë akademi, është ndërë dhe respekt për vepën dhe gjithë luftën e dëshmorët që kam bërë,